Përmirësimi i motit nuk ka ndikuar as pak për tërheqjen e ujit dhe baltës nga këto gropa, të cilat sa kanë ardhur dhe janë bërë më të shumta në këtë rrugë. Bëhet fjalë për rrugën që njihet me emrin Nermin Vlora Falaski. Ashtu siç duket, nuk ka asnjë lloj kushti për të ecur, qoftë në këmbë ose me mjete. Sidoqoftë, gropat e shumta aty dhe këto pellgje të ndotura shkaktojnë probleme për banorët e lagjes Pavarësia. Kjo është rruga Nermin Vlora Falaski në lagjen Pavarësia. Siç edhe duket nga pamjet, gropat e saj shumë shpejt janë mbushur nga ujë i rreshëve të rëna së fundmi dhe balta, ndërsa është bërë një problem teprimat për banorët që jetojnë në këtë lagje, por jo vetëm, por edhe për drejtuesit e shumë mjeteve që urastis të qarkullojnë në këtë segment në këtë lagje. Ndërsa nuk është bërë asgjë edhe për të rrugë, përsa e përket infrastrukturës së saj, përmisimit të gjendjes, nëse masat nuk do të merren në vijim, kjo rrugë do të degradojë akoma më tepër, duke u bërë tërësisht e pakalueshme. Është një ndër rrugët më problematike në qytetin e Vlorës, ndërsa ende nuk ka asnjë lloj shenje për rikonstruksionin e këtij segmenti, i cili, edhe pse një segment lagjeje, është me mjaft rëndësi, sidomos për banorët që jetojnë pranë tij. Në vijim situata do të jetë edhe më e rënduar, pasi është e kuptueshme që do të ketë më shumë rreshë shiu, të cilat do të bien në muajt e ardhshëm.